Aktori Gjevdet Ferri, një prej emrave më të dashur të kinematografisë shqiptare, ju akordua titulli qytetar nderi i Durrësit 4 vite pas ndarjes nga jeta. Ti dorëzoi familjes diplomën qytetar i nderit të Durrësit për aktorin, profesorin universitar, qytetarin me veprimtari publike të shënjuara Gjevdet Ferri. Në ceremoninë e zhvilluar në Pallatin e Kulturës Aleksandër Mojsiu, familjar, koleg, bashkëpunëtor dhe miq, vlerësuan figurën shumë dimensionale të aktorit dursak Gjevdet Ferri. Zoti ja kishte dhënë të gjitha parametrat maksimal Gjevdetit, por mbi të gjitha logjikën dhe intuitën që këto vlerat i përdori me shumë maturi. Një portret aq i dashur, një aktor aq i talentuar i filmit dhe i teatrit, një menaxher i shkëlqyer. Gjevdeti ishte një krijues i jashtëzakonshëm, ishte një artist i jashtëzakonshëm. Të gjitha karakteristikat që i takon një njeriu, Gjevdeti kishte 10. I bukur, me zë të shkëlqyeshëm, inteligjent, me gjuhë huaja, një djalë i shkatët, sportist. E bija aktorit, Bora Ferri shpreu mirënjohjen për vlerësimin duke falendëruar dhe në emër të babait të saj, i cili e deshi Durrësin vendlindjen e tij gjatë gjithë jetës pa kushte. Një nga virtytet që e karakterizonin ishte mirënjohja. Dhe padyshim, ai do të kishte shumë mirënjohës për gjithë këtë që bë sot këtu. Aktori mirënjohur Gjevdet Ferri u nda nga jeta 4 vite më parë në moshën 59 vjeçare, por është i paharrueshëm për shumë role të spikatura në kinematografinë shqiptare.